Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Në një hadith tjetër, profeti alayhi salatu wasalam na tregon neve për imoralitetin, thotë se eti alendasi senawat khuddaat. Thot profeti alayhi salatu wasalam, do të vinë tek njerëzit disa vite që quhen vite mashtrimi. Këto vite e ka konsideruar profeti alayhi salatu wasalam vite mashtrimi. Dhe ka përmendur se çfarë do të ndodhi në këto vite. Ose në këtë kohë që do të vi. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam, "O tushi u fiha al-fahisha." Në këto vite do të përhapet mas imoraliteti. Pra që do thot se do të ketë Zoti na fal, dhe të na ruajt Allahu xhelel xhelalu për kësaj gjë, thot do të përhapet mas imoraliteti. Pra që do thot se nuk do të ketë më turp, njerëzit nuk do ta kenë më problem. Biles do të bëhet pjesë Allahu na ruajt. Do të bëhet kultura një popull ose kultura e vendit ose kultura e komuniteti. Ku ata jetojnë. Pra që do thot, është normale që dikush bëj moralitet, ka jetën e vet private, ka nuk ndikon më ai turpi ose frenimi ndaj këtij fenomeni të ulët që të thotë, prit se jo, nuk do të ketë gjë që ta ndaloj ose që ta turpëroj ose që ta frenoj këtë njerëz që thotë prit se kjo është fenomen i keq. Jo, nuk do ketë më. Pra do thot, do të vi kjo kohë ku njerëzit nuk do të funksionojë më ky lloj fenomen ose ky lloj frenimi. Pra Zot na fal, ne po të shohim sot. Është ti shohësh ato mund të kesh njerëz që mund të jenë politik, mund të jenë ku e diun stresa të ndryshëm, të cilët kanë gjëra të tilla. Por kjo nuk do thotë që nuk do thotë se pse ose nëse ja kanë ata, neve duhet ta shikojmë diçka normale, jo. Tek besimtarët do të jetë ky lloj fenomeni anormal. Tek besimtarët do të jetë fenomeni neveritshëm. Këto muslimanët kjo duhet trashëgohet në këto brezat që vinë, më pas që imoraliteti është një fenomen i neveritshëm që nuk duhet ta ketë besimtari. Duhet të distancohet prej saj, sepse vetë Islami na ka jo vetëm që na ka ndaluar, por quhet na ka parandaluar. Prandaj Zoti xhelel xhelalu kur thotë në ajetin kuranor që të kuptosh fuqinë ose mirësinë, vlerën e madhe të këtij besimi, Zoti xhelel xhelalu nuk thot mos bëni imoralitet. Thot wala taqrabul fawahish. Mos ju afroni imoralitetit, jo mos bani. Se kur thot fjala mos bani, do thot që ti i ke konsumuar të gjithë mjetet që i afru. Pastaj kanë vetëm veprimi. Edhe mos bani. Jo, nuk thot kështu Islami. Mos bani. Thot mos ju afroni imoralitetit, çdo mjet. Çdo gjë që ty të afron tek imoraliteti, thot Zoti xhelel xhelalu mos ju afro kur. Largo, distanco për sa. Jo më që të shkosh, sepse nëse njeriu i ka kryer gjithë mjetet dhe ka ngal vetëm akti, atëherë normalisht që në këtë rast njeriu mund të rrëzohet. Është më lehtë për të qenë viktimë ose për ta bërë veprimin e tillë. Prandaj dhe Islami që në Zanafil na ka treguar dhe na ka thënë mos e kryeni, pra mos ju afroni imoralitetin. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith po na tregon se nga shenjat e kiametit që do të vijë Zoti na ruaj, do të shfaqet imoraliteti në masë.